Ndodhemi në lagjen e Min Matraxhiu, e cila ndodhet vetëm pak minuta larg qytetit të Elbasanit. Problemi vetëm i kësaj zone është të porojë i namazeres, e cila mbushet me ujë gjatë periudhës së shirave, duke shkaktuar përmbytje në shtëpitë që ndodhen pranë tyre. Siç mund ta shihni edhe nga pamjet, rruga është e mbuluar nga balta edhe nga ujë. Lagja e Min Matraxhiu ka vite që ndodhet në gjendje të mjerueshme. Shirat e rëmbyeshëm që kanë rënë gjatë javëve të fundit e kanë rënduar së tepërmi situatën në të gjithë zonën. Rruga e mbuluar nga balta dhe uji nuk është i vetmi problem në këtë zonë. Nëse do të vërej më thellë në shtëpitë e zonës, uji i dal nga përroj, ka përmbytur të mbjellat që banorët i kanë kultivuar në oborrët e tyre. Atë zavarë si heli rrugës, sa është prishtej. Tu s'ka drita fare, si punësori. Kaloj njëzit e gratë se janë frikshme, se s'ka kush i dhe përbalë natëm. Me fëmijë të vezën, me kështu kalojnë rrugës anë edhe natëm. Rrugat si shkoni vetës cop-cop, e kemi ngrizërin, asë një nuk vinë nga shikojnë. Dhe vinë ditë në funit, kur dunë ato, e di vetë që dunë ato. Për a, në një shiu madhë, kjo do dali këtej do i mysit gjithë atë lagjën tonë aty, da mysit gjithë. Problem për banorët është edhe lagështira që ka depërtuar deri në banesa, ndonëse disa herë kanë kërkuar ndim, nuk kanë marrë përgjigje, të shqetësuar ata kërkojnë zgjidhje. Nuk më pëlqen shpia se mu më hynu i timrena, është lagështin e madhe, unë e kam i fmi, kam në i burë, në hynu i timrena. Njën të dytë smurë. Sa herë bje shi, situata është e njëjtë për këta banorë të cilët paralajmërojnë, se nëse shqetësimi i tyre nuk merë zgjidhje, protesta e tyre do të jetë masiva.